Së lajmruve që orta për sami froshit, o lajmruve dhe familjart e një qikës tjetër që nga smu sami froshit, të cilt po dojnë kohë dërisa ta që nga shumë e folë. Po, fjolla është për të mitura. Fjolla është vitin 2000 dhe 2003, kur ka qenë arsimtori matematikës, edhe ka nga smu, asaj që na sot i thojmë nga smim seksuale, atëherë, asë kena ditë me definu, po sot duhet me di që ka nga smim seksual, me dhonë komplimente në pamje është nga smim seksual, njerës duhet mu mësu. Edhe që kjo ka qenë gjuha, për që ato orta, kur kemi full, mas emisionit le emru, po na atëhera se kemi ditë, ka dollë me postim publik në Facebook, që na nuk e kena ditë atëherë, për dalim prej aktivisteve sot, i falenderuat aktivisteve që e kanë mësu një gjenerat 3, qysh i thuhet boll, çka mos me e toleru? Sot e kemi rinin që se toleron me ta komentu ty belin, me ta komentu ty veshjen, me thonë ty, hajde une shije masnej. Këtu po gjana, ke mirë si Adelina Ismaili. Po, këtu gjana nuk pëndodhe në edukim, dhe sa na po flasim, po më shkruin gratë prej institucioneve publike në Kosovë. O, dhe neve na bovaki. Krejt dhe pitham, toleranca duhet me qenë sa zero. Sa kjo nuk është fenomen që ndodh veç në universitet. E kemi ta pranojnë. Kjo ndodh thuaj se në gjithë. Kemi edhe në media. Një media e madhe momentalisht që mos me do që na se ekspozojmë tonë. E kemi një media të madhe në Kosovë që momentalisht është u ballafaqur me ngasmim seksual. Arsyeja pse s'ka dhënë publik është se redaktorja e ka penalizu, kryeredaktorja e ka penalizu redaktorin i cili e ka ngut gazetaren. Do me thonë, na vazhdimisht duhet edhe na me moj trajnime, që është gazetaret mos me pranu nga smimin, sepse e kini kultur që e nga cmonë rrugë kur të shë edhe gazetaren. Do me thonë, e kini kultur të cilën po du me ndru bashk me djemë si Alindi që dolin sot dhe thujnë, ka dole, na djemët, mes tjera shkom shumë kolekte, na, që munon me ndru kulturën ku e normale, kur të të në shpe, nisët pe shpis, kur baba i thët djolit, a ngucën a i sensat? Apo dole me ngucë? Ngucëja të na është një farë inkurajimi që ta bojnë dostat, që ta bojnë familja, që të mësën edhe ti del masnej bashkë me kolegë dhe nuk din mo ku është kufini. Edhe thu, edhe tash debati ma i madhë kur para se me ndodhë kjo, ka qenë në Universitet Prishtinës kur o bo regulloria për ngasmim seksual. Hej, me mujtë tona jo më fshi qka ka ndosh qikat me shti që është ngasmim seksual, burat e universitetit kanë thonë, jo, unë e me dhonë kompliment, nuk është nga smimë, unë po du me vazhdu, me pos mundësi me ta qunaj mesaj, me të pos mundësi me të thirë në takim, krejt këto... Me të thirë në konsultë analt. Krejt këto e nga smimë. Sot li ta din këtë bura, që krejt këto e nga smimë, edhe prej sotit, krejt qikat që e ka na i dilemë, nështë aso kam ngutë, se më së ta bëjtë madhe, bërenit madhe. Bënin të madhe, so ma herët, so ma shpejt. Deteratat e vajzave edhe adit që nga të regun, po dhe sot nga të uta që u tha këto, njërën që që ka trajtu këshili i etikës adit, kanë qenë te për problematike, dhe kjo të regon për një form dhunës në bazë gjinorën, që është fajsimi viktimës pas raportimet. Për me përfundu këtë qështjen e këti këshillit e tikës, mënoj që ata katër burat, cilat i kanë majtë vetë shka 5 minuta në intervista vajzat, ndërsa 4-5 minuta profesorën, për mja dhonë hapsiren me u arsytu, duhet më shkarku me njëherë nga këtë këshillit e tikës, se ata veç e tikë nuk kanë, e ashtë më pak... Kush janë? Janë 4 profesorë, nuk i kam amrat përmendë. Nuk i ki amrat përmendë. Jo, vetëm se mësë t'i kursejmë. Jo, nuk e kam pratë, po... Jo, nuk kemi duke i kursi për kontra zë i Levizja Feministe Studentore para disa ditëve ka publiku dhe fotografit e tynë dhe ka ironizu bile me faktin që janë antarë këshilë. Kjo studio nuk shërben për shpërlarin e kërkuj. Jo, fare. Edhe po du me u lidh me... mënyrën se si përfaqësuesja e Ministrisë së Drejtësisë po flet në këtë debat, ku krejt jemi shumë të shqetësuar me çka po ndodh dhe di që edhe kjo është e shqetësuar, po kjo po flet me zonin e aktivistëve të shoqërisë civile, kjo këtu dasht me ardhmë na kallëzu çka o të bëjë qeveria në këtë drejtim, jo me na kallëzu këtu që është kundër këshillit gjyqësor, e këshillit prokurorial, se këto e kena mësuar prej mediave që keni luftë brendshme politike, ju